E kthyer tashmë në tradit fal një grupi iniciatorësh të përbërë nga biznesmen dhe intelektual të rrethit të Pukës, të mbështetur dhe nga pushteti vendor, Sofra Pukjane vjen në edicionin e saj të 13. Promotorët e organizimit të përvitshëm të këtij aktiviteti kanë si qëllim promovimin e vlerave historike, kulturore e turistike të kësaj treve, njëherësh shkëmbimin e mendimeve, ideve dhe dhënien e kontributeve në zhvillimin e Pukës dhe rritjen e mirëqenies së komunitetit qytetar. Në vijim të veprimtarive të kësaj dite në sallën e Pallatit Kulturës në Dushyti, u ndoq koncerti Prap na mbledh Sofra Pukjane. Në këtë koncert u shpalosën vlerat më të mira të ansamblit popullor Puka, ku spikaten kostumografia, instrumentet popullor, kënga e vallja tradicionale. Kreu i Sofrës Pukjane, Rok Gjoka, dhe kryetarët e bashkive Puke Fusharës, Gjon Gjonaj e Frantuci, evidentuan vlerat e këtij tubimi festiv të përvitshëm. Ne jemi një grup biznesmenësh që kemi ikë nga Puka, dhe por e kemi mendin dhe zemrën edhe në vendlinjen tonë. Dhe prandaj dhe kemi zgjedhë të mblidhemi një herë në vit për të kujtuar Pukën e Pukjanët. Qëllimi jonë është me shënu një ditë me kujtuar Pukjanët, por edhe me ndikuar sa do pak të këta që e thanë edhe para folësit të Brezili, që merren edhe me arte, me shurpor. Ata që kontribojnë në këtë aktivitet, i falenderoj nga zemra. Sofra Pukjane ka një veçanëri të jashtëzakonshme, ku se cili prej nesh, nga dita në ditë, nga vitin vit, shikojnë ndryshime të mëdha që po ndodhin tek vendimarrja atyre, tek fryma kolegjiale që kanë këto në zgjidhjen e disa problemeve, disa mundësive ndihmuese. Shpeshherë ne do të heqim mendimin se Sofra Pukjane nuk po bën zgjidhje. Për mua si kryetar i bashkisë, tham se gjithë këto transformime të mëdha që kanë ndodhur në bashkinë e Pukës janë si rezultat i punës, i promovimit dhe i aktivitetit tyre. Bën përshtypje diçka shumë e mirë që këto takime i kalojnë ato çështje të vogla të ndarjeve, të zonave, të politikës, bashku në këtë bashkë, sepse të cilët jena bashkë. Jena bashkë momentet më të vështira dhe momentet më të mira. Pra ne ju uroj gjithë Pukës, gjithë fuqarësit, që t'jeni të bashkuar edhe të kaloni ato momentet politike dhe ato ndarje që bëhen në për takimet të vogla me dy tre vetë, ne në gjithë bashkë. Sepse jemi një kom, jemi një zak, jemi një familje. Ndërkohë përshëndetje dhe kreu i Sofrës Pukjane në New York, Amerikë, Ernest Kolaj. Ne jemi një pakit shumë e vogël në krasim me Pukjane në Amerikë. E kemi organizua dhe ne në Amerikë në vidin 2014 dhe vazhdojmë. Kemi pas shumë Pukjane atje se sa këto, po. Ishte një knajsi shumë e madhe. Ne mundohëm nga që ta transmitojmë atë kulturën, gjuhën edhe kudo që jena. Ju përshëndes gjithëve, Zoti ju bekoft portën e Pukës, edhe gjithë ju që keni organizuar dhe marrni gjallë për ditën e Pukës. Koncerti Prap na mbledh Sofra Pukjane kulmoi me interpretime të këngëtarisë orkestrale të artistit të popullit Nderi Kombit Dushyti. Gjallëri i dhanë kësaj feste interpretimet orkestrale dhe koreografike të instrumentistëve dhe valltarëve të veçël të qendrave kulturore të fëmijëve Pukë dhe Fusharës. U pritën me durë trokitje këngëtarët e ansamblit popullor Puka dhe veprimet koreografike të valltarëve në ndritimin e koreografit Riza Hoxha. Në këtë event të rëndësishëm kulturor, ju dha titulli qytetar nderi i bashkisë Pukë pas vdekjes Marashpal Prendit, i cili për 35 vite me radhë kontribuoi si specialist i përkushtuar në shërbimin gjeologji minjera të Pukës. Kësisoj, Sofra Pukjane po kthehet në një model vlerash për sot dhe për nesër, ku forumi i saj vizionar po aspiron drejt nismave e projekteve të që lidhen me promovimin e artit e kulturës dhe zhvillimin e zonës së Pukës.